Në organizim të klubit të karates Fati dhe në bashkëpunim me Federatën e Karates së Maqedonisë Veriut në Tetovë mbajt edicioni jubilari 10 i me radhë, turneu ndërkombëtar i karates Tetova Open 2023, ku morën pjesë 478 garues nga disa vende të rajonit. Në këtë edicion jubilar, morën pjesë garues të moshave nga të gjitha klubet e Maqedonisë së Veriut, garues nga Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Lugina e Preshevës dhe Bujanocit dhe Bullgaria. Turneun e hapur e shpalli kryetari i komunës së Tetovës, Bilal Kasami. Kur shoh kaq fëmijë të mbledhur në një vend, kaq fëmijë me një entuziazëm të theksuar për këtë ditë dhe këtë garë, vërtet që nuk mund që të mos jem i lumtur që jam pjesë e këti organizimi, apo që sot Arlindja ka patë arsyeshme që unë të jem këtu në mesin tuaj. Sot më shumë se kur ne kemi nevojë për një jetë aktive, për një jetë sportive, për fëmijët tanë, por ne po ballafaqohemi me një situatë vërtet problematike, të cilën na imponon teknologjia, kur fëmijët e kemi problem që t'i nxjerrim jashtë dhe të merren me aktivitete sportive. Prandaj, sot është mision i gjithë joni që sa më shumë të përkrajmë sportin, sa më shumë të përkrajmë aktivitete sportive në përshkolla dhe sigurisht edhe aktivitetet sportive profesionale përmes klubeve të ndryshme dhe garave të cilët sot jemi pjesë në një garë të tillë ndërkombëtare të karates. Organizatori i turneut Arlind Huseini mbeti i kënaqur me pjesëmarrjen dhe cilësinë e karates që dëshmuan talentët e këtij sporti. Klubi Karates Fati nga Tetova është organizatori këtij turneu dhe mund të them lirisht si organizator që jemi sot shumë të kënaqur me këtë masovitet, me këtë pjesëmarrje të madhe të klubeve nga Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Preshevë, klube nga Bullgaria, normal dhe krejt klubet antare të Federatës së Karates së Maqedonisë së Veriut. Kështu që mund të shpreh një falënderim të madh ndaj të gjithëve këtu që janë pjesëmarrës, posaçërisht sportistët, trajnerët, seleksionuesit, mediat që janë prezente këtu, kryetari i komunës që na nderoi sot zoti Bilal Kasami, kështu që na do ngelemi shumë të kënaqur dhe do vazhdojmë edhe më tutje të bëjmë organizime të tilla, normal që kjo pas 20 vjetorit të jep një vullnet të madh, një motiv të madh për të vazhduar edhe më tutje me garën e turneun e 20 ndërkombëtar. Organizatori me plaketë nderoi kryetarin e komunës Bilal Kasami për përkrahjen e eventeve sportive, gjithata që e kishin përkrahur këtë manifestim, ndërsa mirënjohje ndau për trajnerët e të gjitha ekipeve pjesëmarrëse në shenjë të vitit jubilar. Ndërsa me plaketë, mirënjohje dhe medalje u shpërblyen të gjithë fituesit e kategorive përkatëse. Me mirënjohje u nderuan dhe disa gazetar. Para të pranishmëve me disa pika muzikore performoi Shoqëria Kulturoro-Artistike Xheladin Zeqiri.